Nëse do të ulemi dhe të mendojmë pak për gjërat që dim të bëjmë, që jemi të aftë të bëjmë, dhe nga ana tjetër për shumë gjëra që do të donim të bënim, me siguri që do të gjejmë shumë nga ato që neve jemi shumë komod dhe ndihemi krenar që arrim të bëjmë, dhe nga ato të tjerat që ndihemi keq ose e ndihem të pamundur që t'i arrim, pavarësisht se ne dëshirojmë të bëjmë. Por nuk duhet harrojmë një gjë. Neve ndërsa vim në këtë jetë, i mësojmë gjërat nga fillimi. Duke filluar si të mbajmë lugën, si të belbzojmë, si të ecim, si të shkruajmë, si të flasim. E të gjitha këto janë gjëra që vijnë natyrshëm dhe një nga një në jetën tonë. Ne nuk duhet harrojmë një gjë. Njeriu është krijuar me neurologjinë e plot për të arritur çfarë do gjëje që ai do. Pra ti je krijuar në mënyrë absolute me neurologjinë e mjaftueshme për të arritur qëllimet e tua. Ai që është pengesë i qëllimeve të tua, je ti, është mendja jote. Pra ti mendon se nuk i arrin ato dhe pastaj nuk i arrin ato. Në momentin që ne vendosim qëllime dhe jemi të vendosur që ti arrim ato, atëherë aty fillon edhe rruga, udhëtimi, dhe aty fillon mendja jonë, aty fillon truri ynë, ky kapacitet i jashtëzakonshëm që Zoti na ka dhënë për të ecur drejt tyre. Një piktor shumë i madh, i cili gjatë jetës së tij kishte pikturuar një sër piktura shumë të bukura, në një aksident humbet duart e tij. Shumë i pikëlluar, shumë i dëshpëruar, një ditë ai këtë pikëllim e ktheu në një reagim. Çfarë reagimi? Ai filloi të pikturonte me këmbët e tij. Mori penelin me këmbët e tij për të realizuar ato çfarë ai kishte lënë mangët, ato çfarë ai kishte dëshirat e jetës së tij. Dhe gjeni çfarë? Ai arriti që të pikturonte po aq bukur, sepse neurologjia jon është e mundshme që të na mësoj që të mësojmë atë që mësojmë me duart, pavarësisht se ato janë më të përshtatshme për këtë punë, por është i njëjti proces. Të njëjtin proces neve mund të arrijmë. Pra neve duhet që ta dëshirojmë që ta arrijmë atë që duam. Në momentin që ne dëshirojmë, në momentin që kjo kthehet në një dëshirë të fuqishme, në një dua, atëherë Zoti do të na ndihmojë që ta arrijmë atë. Aftësia për të ndryshuar ekziston në mënyrë absolute te të gjithë. Pra ato gjëra që neve mendojmë se janë të pamundura, faktikisht janë të mundura. Por ajo fillon nga dëshira, fillon nga serioziteti, fillon nga besimi se ne mund t'i arrijmë. T'i jap një shembull tjetër. Një njeri i famshëm tashmë, William James, një nga njerëzit më të famshëm të psikologjisë, por përpara se të bëhej i tillë, në moshën 30 vjeçare, ky njeri ishte pa pikë shpresë. Ky njeri ndiheshi pa vlefshëm. I kishte prindërit shumë të suksesshëm dhe kishte arritur shumë çka në jetën e tyre, ndërsa ai tashmë nuk kishte arritur asgjë. Ishte 30 vjeç dhe jeta e tij nuk kishte kuptim. Ai vendos t'i japi fund jetës. Por mendoj se ky vendim nuk është aq i matur dhe tha t'i jap vetes dhe një shans tjetër. Ta mendoj mirë. Ndërkohë që mendoj, unë do t'i jap vetes një vit kohë. Dhe për këtë vit do mendoj se si të bëj ndryshimin, se si të dukem si i vlefshëm. Të mendoj sikur jam i vlefshëm, të mendoj sikur jam i dobishëm, të mendoj sikur jam i suksesshëm. Dhe filloi të shkruante ditarin dhe të përshkruante ndjesitë se si donte ai që të ndjehej. Dhe pas një viti, rezultatet ishin marramëndse. Ai njeri ndryshoi totalisht. Ai njeri u bë një nga njerëzit më të famshëm në fushën e psikologjisë. Dhe ai na tregon neve dhe na thot neve që fundja jeta e njeriu është një dëng zakonesh dhe shprehish të mirë organizuara, të sistematizuara që na bëjnë neve të ndjehemi mirë, të ndjehemi të suksesshëm, të ndjehemi të lumtur ose të ndjehemi keq dhe të ndjehemi të dështuar. Pra shprehja që neve japim jetës tonë. Dhe këto shembuj janë të shumtë. Në momentin që ne duam, në momentin që ne kërkojmë, Zoti do të na japë. Zoti do të na gjejë rrugë, do të na gjejë mundësi dhe të gjithë universi do të na vërë në shërbimin tonë. A nuk ne ka vënë faktikisht në shërbimin tonë? Çdo gjë është shërbimin tonë ndonjëri. Mjafton që njeriu të kërkojë dhe të ketë besim shumë të fortë që do të arrijë atë. Ky është çelësi. Vetëm besoni dhe do të arrini atë.